Tema 9. Ndikimi romak në iliri. Sundimi romak pati ndikime në shoqërinë ilire. Duke qenë një sundim prej gati 5 shekujsh, sundimi romak pati ndikime në shoqërinë ilire. Ky ndikim nuk ishte i njëjtë. Ai u shfaq kryesisht në arkitekturë, art dhe gjuhë, ku gjuha latine zëvendësoi greqishte në mbishkrime. Ndër monumentet kryesore të arkitekturës romake do të përmendim amfiteatrin e Dyrrahut, akuaduktin e Butrotis, akuaduktin e Butrotis, akuaduktin e Butrotos, termet e Bylisit Apollonis Dyrrahut e të tjerë, biblioteka Hark Triumfin në Apolloni, edhe në skulptur shfaqen portreti romak dhe togati. Në besimin fetar shtohet ndikimi i panteonit romak. Një nga ndikimet më të rëndësishme romake në Trojë Lire ishte rrjeti rrugor i zhvilluar me qëllim që të lehtësonte si lëvizjet e trupave, ashtu dhe zhvillimin e tregtisë. Një nga rrugët më të rëndësishme të ndërtuara nga romakët në vitin 146 para erës sonë ishte rruga Egnatia, që e mori emrin nga guvernatori i Maqedonisë Knaus Egnatus. Sot kjo rrugë njihet si korridori 8 dhe lidh Ballkanin me Perëndimin dhe Lindjen. Kjo rrugë përshkonte rrugën e vjetër ilire të quajtur Kandavia dhe nisej nga Dyrrahu dhe Apollonia, shkonte drejt Thesalonikut, pra Selanikut të sotëm, dhe përfundonte në Bizant ose Konstantinopol ose siç njihet sot Stambolli, me një gjatësi të përgjithshme prej 553 miljesh sipas Strabonit ose 830 kilometra. Rrugët romake ishin pajisur me gur miliar, me stacione mutatio çdo 10 deri në 15 kilometra dhe mansio për çdo 3 mutatio. Këto stacione shërbenin për ndërrimin e kuajve dhe hane për kalimin e natës. Me gjithë ndikimet e pranisë romake në Iliri, nuk mund të themi se pati një proces romanizimi, pasi ndikimi më i madh i kulturës romake ishte në qytetet koloni, ndërkohë që pjesa më e madhe e ilirëve banonin në fshatra dhe qendra qytetare më të vogla. Pas kontakteve me kulturën helene, kontaktet me kulturën romake, tashmë më të dendura, e patën ndikimin e tyre në kulturën ilire, duke i dhënë asaj, por dhe duke marrë prej saj. Krahas arkitekturës, artit, rritit të varrimit me urna, pra rriti varrimit me urnash, djegje e kufomus dhe vendosja e hirit në një en urn, ndërtimit e të tjerë, ndikimi romak ishte i ndjeshëm edhe në gjuhën e folur ilire. Fakti është se ilirët ruajtun kulturën e tyre të krijuar në shekuj edhe kur romakët erdhën në iliri. Dëshmi e kësaj ishte kalimi nga ilirët tek arbrit që s'mund të bëhej nga një popull i romanizuar. Pavarësisht se ishin në sundimin romak, ilirët merrnin pjesë në fusha të ndryshme të jetës, duke arritur deri në poste të larta si ai i perandorit. Përhapja e kristianizmit në Trojet ilire. Ilirët janë ndër popujt që kanë përfaqësuar. Përhapja e kristianizmit në Trojet ilire. Ilirët janë ndër popujt që kanë përqafuar më herët fenë re kristiane, që në vitin 53, shentori Pal predikoi Evangjelin tek ilirët dhe 14 më vonë edhe nxënësi i tij Titius ndoqi shembullin e tij. Pas sankcionimit të kristianizmit si fe zyrtare, në vitin 312, perandori Konstantin u krijoi mundësitë për ndërtimin e bazilikave e kishave të para kristiane. Bazilikat më të hershme në territorin ilir janë ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit 4, ndërsa gjatë shekullit 5-6, ato u përhapën kudo, jo vetëm në qytetet ilire, por dhe në fshatra. Disa qytete ilire, si Bylisi, Durrësi, Nikopoli, Skodra dhe Tivari, u bën qendra të rëndësishme të kristianizmit në gradishullin balkanik. Në qytetin antik të Bylisit janë zbuluar 5 bazilika, njëra prej të cilave katedrale, dëshmi e përhapjes së gjerë të kristianizmit tek ilirët. Bazilikat të tjera me vlera arkitekturore dhe dekorative janë ato në Arapaj Durrës, në Besaplik Vlorë, në Lim Pogradec, në Butrint e të tjerë.
Ndërtimi i bazilikave, përveç përhapjes së fesë kristiane, janë dëshmi e nivelit të lartë të ndërtimit dhe zbukurimit, pasi përfaqësojnë monumente me vlera arkitekturore dhe dysheme të shtruara me mozaik, shumë gjyrësh, me motive jo vetëm nga dogma kristiane, por dhe nga jeta e përditshme. Ndërtime të tilla dëshmojnë një popull me tradita që kishte krijuar shkollën e vet të ndërtimit dhe zbukurimit të monumenteve dhe banesave.